Që prej orës 10, tashmë gjykatën kushtetuese po shqyrtohet vendimi i parlamentit dhe pretendimet e palave për sa i përket shkarkimit të Ilirmetës nga posti i presidentit. Fillimisht ka qenë pala e zyra e presidentit të Republikës së Ilirmetës, e cilët se këshilltarët ligjor kanë kërkuar dorëheqjen e tre prej. Fillimisht kanë kërkuar dorëheqjen e tre prej antarëve kryetarës, Vitore Tusha dhe dy antarëve për shkak se si sipas tyre Fiona Papajorgji dhe zoti përparim Kalo janë në përfundim të mandatit të tyre dhe janë në këtë mënyrë nuk duhet të marrë një vendim dhe pasi se non pavarësinë pa ansin dhe për shkak se aty ka përfunduar të paktën mandati nuk janë legjitim për të marrë një vendim për sa i përket shkarkimit të presidentit Ilir Meta. Ndërkohë më pas ka arritur një kërkesë tjetër nga ana e këshilltarit ligjor të presidentit zoti Dervish, i cili ka kërkuar që trupa e gjykatësve të paktën të 7 anëtarë duhet të tërhiqen nga ky vendim i gjykatë i parlament nga ky shqyrtim i vendimit të parlamentit për shkarkimin e Ilir Metës pasi sipas tij ka konflikt interesi për disa prej tyre, ndërkohë disa të tjerë si pas zotit Dervishaj janë zgjedhur si çështja relatori të zgjedhur pa shorë duke shkelur kështu kushtetutë, ndërkohë edhe për zonën Fiona Papajorgji si pas zotit Dervishaj janë në konflikt interesi pasi për të ka një shkresë nga ana e presidentit në kolegjin e posaçëm të apelimit për shkelje disiplinore. Por pas të gjitha këtyre parashtrimeve të bëra nga ana e zyrës së presidentit, zyrës juridike të presidentit, trupa gjyqësore për më shumë se një orë është dashur të shqyrtojë të gjitha kërkesat e bërë nga zoti Dervishaj dhe fillimisht ka dalë me deklaratën e parë, me vendimin e parë për mos asnjë nga 7 antarët të trupës gjykuese nuk ka dhënë dorëheqjen për shkak të konfliktit të interesit dhe duke marrë edhe me radhë të gjithë antarët sipas tyre, sipas zonjës Tusha dhe sipas të gjithë antarëve të gjykatës kushtetuese nuk është asnjëri prej tyre në konflikt interesi apo çështja e relacionit se kush ka zgjedhur relator është një vendim administrativ dhe nuk përbën shkelje kushtetuese sipas zonjës Tusha. Ndërkohë për sa i përket një tjetër pretendimi tashmë nga ana e zyrës së presidentit ka të bëjë pikërisht me vendimin e parlamentit. Sipas tyre pretendojnë se shkarkimi i Ilir Metës ka ardhur nga legjislatura e 9 që ka përfunduar me datën 9 shtator dhe ky vendim i parlamentit nuk përbën në vullnetin sipas tyre të parlamentit të ri që të cilët të ndodhen sot në karriget e sallës plenare dhe për këtë arsye sipas zonjës Tresk, e cila është dhe përfaqësuese tjetër e kreut të shtetit ka deklaruar që gjykata kushtetuese duhet të marrë fillimisht parasysh një vullnet paraprak të parlamentit të rinë nëse janë dakord me këtë çështje apo jo dhe për këtë arsye ka kërkuar dhe përjashtimin e përfaqësuesve të kuvendit të cilët ndodhen në këtë sallë zonjës Bushka dhe zotit Balla pasi nuk përfaqësojnë vullnetin e parlamentit të ri. Por ti pretendimi ka dalë kundër siç pritej edhe zonja Bushka duke deklaruar se nëse në çdo rast një parlament i ri, vendimet e një parlamenti të shkuar nuk do të merren parasysh nga parlamenti i ri, atëherë krijoi një kaos juridik dhe për këtë arsye vendimi dhe kërkesa dhe pretendimi i palës së presidentit zonjës Bushka dhe që përfaqëson dhe parlamenti përfaqëson dhe majorancën i dukej nonsens sipas tyre. Tashmë është në dorë të gjykatës së 7 anëtarëve se çfarë do të bëjnë me këtë kërkesë të presidentit, nëse do ta marrin parasysh apo jo, apo nëse do të kemi një tërheqje për vendim pikërisht të pretendimit të radhës të zyrës së presidentit, ndërkohë që pritet të jetë një seancë gjatë pasi pas kësaj presidenti ka tjetër tjetër pretendim pikërisht për mungesën e një ligji organik të presidentit. Qartë, Fiorella, faleminderit për informacionet. Faleminderit juve.